në Trotec firmë, keni edhe masaj nëse bleni ma shumë se 300 euro ma. Shkojmë të hunda, të musteqet, të mjekra, edhe këtu këtë pjesë, këtu keni ma shumë të stres, keni kujdes, tu i keni vath, po mos i qipni sepse ju thojnë gej, pra nga i vazhdojmë shumë të nalë, që ashtu, pak e, opo, ta zepsimi! Duhet të trenime të boksit me më tira atje, mos me paguaj një. Qëre që komë, qëjmë se mas, vesh masa e purin masa. Dhe, që shtu du 3 sekunda me majtë, që është të ngoni këtu. Tu janë pikat e krejt organeve të tretjes ushqimit. Vajzdojmë të natë. Prej këtu i të natë, jo prej natët të poshtë. Prej për qendra është kush? Zemra. Kjo është masaj në shkohë. Pa, asë një sekund nuk largohen nga trupit që dhe nevoni masaj. Prapë kemi këtë pjesën tu, është kom shtu. Vazhdojmë. Prapë, tenan. Ane në të. Pse? Përse ka mundësi e da përshna. Kush batuta, nuk i vjen me kejtë, në që dorën e majtë me djarë të mund zhigli. Për me kejtë. Edhe. Pra prej tuj të natë, jo kështë nuk po njësoj, edit, po. Tu vetu va të kadales, që si pa, nuk se qërpik dhët me pas kujdes e 200 euro, ja? Sa kushtet vetë la? Qërpik? Me shne, kjo e rrit të masaj. Bravo, Luan. Vi ardhe champion!